Rrëfimet të bukura. Të dashur miq, sot dëshiroj t'ju përcjell një rrëfim tjetër nga jeta e pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Se çfarë përkushtimi kishte për ta, tregojnë më shumë shembuj. Një prej shembujve që po sjellim sot flet për Gjulejbibin. Gjulejbib ishte një sklav nga beduinët, i cili ishte i zi në lëkurë, pra nga zezakët, ishte sklav pra tepër i varfër dhe nuk posedonte gjë në jetën e tij përveç se një mbulesë të vogël apo një xhelabie që quhenin në atë botë. Pejgamberi Allahut po e vështron situatën, po e sheh njërin prej sahabëve, po e sheh tjetrin dhe i bie në sy po ashtu edhe Gjulejbib. E thirr, Gjulejbib, sa vjeçar je? Thot, ja Rasulallah, në moshë të mesme, gati po futemi në moshë të shtyrë. E a je i martuar? Tha jo. E pse nuk je martuar? Ja Rasulallah, kush i jep nuse një sklavit? Kush i jep nuse një zezakit? Kush i jep nuse një personit i cili përveç teshës që e ka të veshur s'ka kur gjë tjetër? Ti më sheh me hallin tim edhe çka të them? Pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha, e njeh do një familje cila ka një vajzë të mirë për martesë? Tha, po, ja Rasulallah, plot kanë. Tha, atëherë do të shkosh te familja të cilën e njeh, do t'i lexosh selam nga unë, ose do t'i thuash selam nga unë, dhe do t'i thuash që pejgamberi Allahut më ka dërguar tek ti që t'ma japish vajzën për nuse. Në këtë moment, a i dishoj, ja Rasulallah, as që do të më pranojnë në bisedë, ti e din gjendjen time? Tha, prit se po vi unë. Pejgamberi Allahut u drejtua dhe bashkë me Gjulejbib nisët për te familja filane. Dhe thirr, o i Zoti i shtëpisë, jam i dashur i Zotit, pejgamberi Allahut. Dolën me vrap, ja Rasulallah, mirë se vinë. Than, e ç'të solli tek ne? Kam dëgjuar, tha, se keni një vajzë të mirë për martesë. Tha, po, është e vërtet, ja Rasulallah. Apo ke ardhur të kërkosh vajzën tonë për nipin tënd? Kërkon për ndonjë të familjes tënde? Çfarë lumturie kjo do të ishte për ne? Çfarë kënaqësie do të ishte për ne? Nëse vajza jonë do të ishte nusja në familjen tënde. Jo, tha, kam ardhur të kërkoj vajzën tuaj për Gjulejbibin. Ja Rasulallah, duhet të flasim me vajzën, duhet të flasim me zonjën e shtëpisë. Na ke ngushtuar pak. Ai duhet të sqaroj gruas tij që flasim për fukaran më të madh të Medinës. Flasim për një sklav dhe rob që deri përpara disa ditëve ka qenë në robni. Flasim për një person i cili edhe në pamje nuk kishte një pamje të bukur. Po e bisedon me zonjën e vet, e pejgamberi po e pret përgjigjen, subhanallah. Të dy po e ngritin zërin, po, jo, po, dhe kështu me radhë, në ndërkohë po dëgjon vajza nga mbrëmësira. Dhe del, dhe thot, o printe mi, kush është ai i cili ndërmjetëson për këtë martesë? Tha, i dashuri i Allahut. Ende po e diskutoni, tha. Në qoftë se ma leni mua këtë në vendim, atëherë po ju them që unë po e martohem me Gjulejbibin. U habitën prindët e saj dhe i lanë të lirë, sidomos
ndërmjetësimin që e bën pejgamberi Allahut. Dhe pejgamberi thot: o njerëz, kur të vini dikush apo kur të vini një djalë që të kërkoj dorën e vajzës tuaj, dhe ju jeni dakord me fenë e tij dhe me moralin e tij, mos pyetni për çështje tjera. Ju mjafton që ai të jetë në fenë tuaj dhe të jetë i moralshëm në moralin të cilën e njohim ne. U martua kjo vajzë me Xhulejbibin, filloi të shkëlqej një jetë të këta dhe filluan të kenë një jetë të lumtur. Pas një kohe të shkurtë, pat një sulm në Medinë dhe pejgamberi organizoi vetëmbrojtjen e qytetit Medinës. Ati u vranë disa prej sahabëve të pejgamberit, në mesin e të cilëve u vra edhe Xhulejbibi. Atëherë i grumbulluan sahabët tjerë të gjallit pa të plagosurit i sollën të lënduarit dhe kështu me radhë, dhe i sollën po ashtu edhe të vdekurit. I grumbulluan në një vend që pejgamberi u falë namazin e xhenazës. Në këtë moment, pejgamberi një person nuk po e sheh. Dhe tha: jeni të sigurt se janë të gjithë këto kufoma këto? Thanë: po, ja Rasulallah, s'kemi kërkën tjetër. Tha: kujdesuni edhe një herë, numëroni edhe një herë, shikoni edhe një herë. Erdhën sërish dhe: ja Rasulallah, të gjithë janë. Tha: një kufom ju mungon, ajo është Xhulejbibi. Atëherë vazhduan të dalin jashtë qytetit të Medinës deri kush ka qenë thjesht betejë e fundit ose personi i fundit, dhe diku atje e gjetën të vdekur. Për rreth tij i gjetën edhe 7 nga armiqtë, të cilët ky kishte bërë një vetëmbrojtje të fuqishme derisa ka vdekur. Pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam u mërzit shumë për të, edhe u lut fort shumë për Xhulejbibin. Dhe tha: o njerëz, nëse keni menduar se është nga varfanikët, nëse keni menduar se është nga askushi në qytetin e Medinës, edhe është nga njerëzit jo që duken bukur në fytyrë, unë po ju tregoj se pozita e tij që jam tu e pa është më e lartë se shumë prej pozitave tona që janë këtu. Dhe po a bëj me dije se Xhulejbibi është nga unë ose prej meje, dhe unë jam nga ai gjithësisht prej tij. Kështu që e futi nën patronatin e tij, nën patronatin profetik. Një njeri të thjesht, të varfër, për të cilën pejgamberi Allahut personalisht ndërmjetësoi për martesën e tij. Atë që duhet të shprehi përmes këtij rrëfimi është që pejgamberi Allahut është përkujdesur për njerëzit, është përkujdesur për sahabët. Ka shikuar që ata të martohen, edhe në qoftë se s'kan pas pasuri të mjaftueshme. Pejgamberi Allahut ka ndërmjetësuar edhe personalisht për ta. Pejgamberi Allahut nuk ka lënë anësh ai i cili është zezak apo i varfër. Dhe sikur e dini dhe më mirë, Bilal ibn Rabahi radiallahu anhu, që ishte zezak nga Etiopia, ishte thjesht muezini i pejgamberit Allahut, gjithësisht në xhaminë e pejgamberit personi i dytë, më njëherë mbas pejgamberit. As-salatu wassalamu alejke ya Rasulallah. Paqë dhe mëshirë nga Zoti, o i dashur i Zotit, nga se ti të dërgoj Zoti Raufur Rahim, i butë dhe i mëshirshëm ndaj njerëzve dhe ndaj sahabëve të tu. Dhash Zoti që pejgamberi Allahut bëhet shefatxhi ditën e Kiametit për ty, për mua dhe për të gjithë të tjerët. Kudo që jeni, na ndiqni në këto storyt tonë dhe përhapni atë sa keni mundësi. Ndashta dikush e dëgjon e bëhesh sebeb për të mirë. Kudo që jeni, selamet për ju. Assalamu alaikum wa rahmatullah.